bazuar në ligjin mbi funksionimin e qeverisjes vendore, kryetari i Këshillit Bashkiak të Lushnjës, zoti Ferdinand Gjermeni, ka njoftuar thirrjen e mbledhjes së radhës të Këshillit Bashkiak mesditën e sotme në orën 12. Edhe pse ky takim kishte mungesa të dukshme të disa këshilltarëve, u vure se plotësoi kuorumi mjaftueshëm për vazhdimin e mbledhjes, kështu që kryetari i Këshillit e deklaroi mbledhjen të hapur dhe bëri prezantimin e rendit të ditës. Fillojmë mbledhjen e radhës së Këshillit Bashkiak. Materialet i keni marrë të gjithë. Atëherë, pika e parë është miratimi i rendit ditës. Kush është dakord me pikën e parë? Ju lutem kartona, sekretar. Mbledhja e shtatorit e legislativit vendor trajtoi disa probleme me rëndësi në interes të qytetarëve. Në kryetari i bashkisë zoti Elton Koreshi në fjalën e tij shtjelloi me hollësisht disa investime serioze që bashkia ka filluar në infrastrukturën rrugore të qytetit, si dhe ato në sektorin e arsimit. Aktualisht bashkia Lushnje ka përfunduar procesin e prokurimit për rrugën Jakov Xhoxha, lagjën nga Formoço. Aktualisht ka filluar puna prokurimin e investimit. Gjithashtu ka përfunduar procesi prokurimit të shpallur fitusi, është lidh kontrata dhe vazhdon puna në lagjën Xhevdet në Pravishta, rruga Tavolla Sinani. Gjithashtu dhe në lagjën Katriqystri, ish depo e duhanit, Unaza ish depo e duhanit, që aktualisht është lidhur kontrata dhe firma ka filluar me procesin e kryes investimit në atë zonë. Gjithashtu kemi hedhur një proces prokurimi në lagjën Skëndeli Bohova, sapo jemi duke përfunduar dhe shpallim dhe shkollën Skëndeli Bohova, që është një bashkëfinancim me Ministrinë e Arsimit, e cila do të jetë një investim i ri në fushën e arsimit. Është diskutuar erën dakord për projekt të vendimin mbi miratimin e fondit për familjet që do të trajtohen me ndihmë ekonomike. Gjatë paraqitjes së projekt vendimeve pati edhe pyetje nga këshilltarët e të fturit dhe drejtorit përkatëse dhanë sqarimet e duhura. Përfituesit i vendon sistemi në bazën e sistemit fikzimi, nga data 1 deri në datën 10, çdo person që e mendon se mund të marrë ndihmën ekonomike, duhet të paraqitet një sinë vetë administrative të bëj aplikimin. Mëtej punimet vijuan me projekt vendimin për përfundimin e procedurës si privatizimit të banesave shtetërore të cilat kanë betur të paregjistruara, mbi një ndryshim në vendimin e këshillit bashkiak të dhjetorit të vitit kaluar, për miratimin e nivelit të pagave dhe numrit të punonjësve të bashkis në institucionet varse, mbi një shtes në bugjetin e vitit 2022, si dhe mbi ndryshimin e një vendimi për problemet e shpronësimit me interes publik të pasurive private që preken nga projekti për ndërtimin e qendrës shëndetësore të lagjes nga Formoço. Këshilltarët miratuan dhe informacionet të tjera si raportit 8 mujor mbi monitorimin dhe zbatimin e bugjetit të bashkisë, si dhe një informacion mbi hartëzimin social për identifikimin e nevojave për fëmijet me aftësi ndryshe. Për mbledhjen e të ardhurave, mori fjalën edhe zoti Bekir Sulevari. Duke analizuar sipas faqes numër 4 të kësaj të këtij materiali, shikojmë se të gjithë tregusit e rritjes të ardhurave në krahasim me 8 muajve të kaluar janë në rritje. Si për taksën e ndërtesës që ka një rritje prej 2.3 milionë lekëreja, si për taksën e trollit që ka një rritje logja 2 milionë lekëreja, ka një rritje të dukshme taksa ndërtimit infrastruktur prej 13 milion lektreja. Pasi këshilltarët diskutuan mbi projekt vendimit e paraqitura, votuan një zeri për kthimin e tyre në vendime. Vështirësit në plotësimin e dokumentacionit dhe vonesat në shpërndarjen e karburantit për fermerët kanë bërë që këta të fundit të vazhdojnë të kërkojnë mbështetjen e premtuar. Të ndodhur pranë zyrave të ekstensionit bujqësor në Fier, fermerët janë shprehur se edhe pse karburanti u nevojitet për punimet e sinës, mënyra e shpërndarjes së tij nuk është efikase, ndërsa kanë disa muaj që presin. Kjo mirë është funksionale, nuk është një problem. Ndryshe është kjo që mos bëhet nga të poshtë, nga të komuna, sa ta i dinë topa që kemi në atje, a i janë në të atore që është atje, është që me letë. Asë jam interesuar me thënë drejtëm, me që dëgjova në televizor për këto së me si me të shumë, dhe duat mbjellë një hektarë grurë. Tani se si dojen këto procedurat nuk e dim, pa ndë erda sot këtu. Pa e mjaftushme nuk eshe, vërteta se janë plerat shumë shtrejnë. Plera shtrejnë, fara shtrejnë.
edhe plygimi edhe këto janë jashtë zakonisht trend. Një frez aty, 16.000 lek dy lymi, e shumë. Edhe sot vitë sot, të njëjtë i mobet. A shi, ora gënjim, o e vje dhe veta, se o ndryshë s'kam që temë. Vitë 20 ku më s'pash një naftë, qaj bërga. A shi, sot apliko për gruhu. Mu s'ka marë plygimet e kosë, stinës që jo munë. Prodhoj misre këto zazavat e të tira, e asë që s'ka marë. Kam aplikuar prej 6 muaj që në 18 mars dhe akoma s'kemi marrë naftë. Kemi ardhë mbi 100 herë, vetëm sorollatje, jo javës tjetër, javës tjetër, javës tjetër dhe përsëri sot që pyeta nuk ka dalë akoma. Dhe smerët vesh se kur do dali. Shumë pak. 7 litra dy lymi është shumë pak. Nuk del as çereku flasim jo gjysma. Si pa mjaftueshme por. S'po marrim as këtë që na kanë premtuar. Lej të tjerat. Në një kohë që ka edhe fermer që nuk kanë marrë naftën nga skema e parë, ka nisur edhe faza e dytë e shpërndarjes për fermerët përfitues. Deri në këto moment, kanë përfituar për karburantin falas 7.714 fermer në rang qarku. Tani jemi në fazën e dytë të shpërndarjes karburantit për pjesën tjetër, si pas vizës e financimit për datat 16 dhe në vazhdim. U bë shtesa e fondit, nuk është se ka pas vonesa, po është thjesht procedurë e ndjekur në rrugë ligjore. Nga skema e subvencionit i qeverisë për naftën kanë përfituar deri tani në qarkun e firit 7.000 fermer, ndërsa numri i aplikimeve ka arritur në rreth 14.000 persona. Instituti për studime ndërkombëtare bashkoi diplomat, historian dhe ligjvënës në një konferencë mbi 100 vjetorin e marrëdhënieve diplomatike me Shteteve të Bashkuara të Amerikës dhe Shqipërisë. Ata shqyrtuan periudha të ndryshme historike në marrëdhëniet shqiptaro-amerikane, duke theksuar se të dy palët besojnë tek liria dhe vlerat e demokracisë, ndaj bashkëpunimi i ngushtë mes dy vendeve është dhe do të vazhdojë në të ardhmen. Kryetarja e Kuvendit Lindita Nikola theksoi se Shtetet e Bashkuara të Amerikës u bën garant të pavarësisë dhe shtet formimi për Shqipërinë dhe për Kosovën. Ajo shpreh se me mbështetjen e Shteteve Bashkuara të Amerikës, Shqipëria përmbysi regjimin komunist, po ndërton demokraci dhe po kryi reformat integruese euroatlantike. Shtetet e Bashkuara dhe Shqipëria kanë ndërtuar një partneritet të gjerë në NATO, OKB dhe bashkëpunojnë kundër terrorizmit, dhunuesve të demokracisë dhe agresorëve të vendeve sovrane po huan studiuesit. Studiuesi theksua me shqetësim se diaspora shqiptare në Shtetet e Bashkuara të Amerikës nuk përfshihet në jetën e Shqipërisë, edhe pse është e shkolluar, e pasuruar dhe angazhuar të përfshihet në mbarvajtjet e punëve në atë vend. Studiuesi po huan se këtë vit festojnë 100 vjetori i nisjes së marrëdhënieve shqiptaro-amerikane dhe jo 100 vjet marrëdhënie diplomatike, sepse për 45 vjet të dy vendet nuk kishin asnjë marrëdhënie mes tyre për shkak të vetizolimit të Shqipërisë komuniste. Kjo mbetet një fushë e gjerë studimesh, po huan ata se si ndodhi që pas një propagande aq të madhe anti-amerikane përsëri shqiptarët e përfaqësuar në aleancën me Shtetet e Bashkuara të Amerikës si strategjike dhe besim plot. Prindit e nxënësve të shkollës Naim Frashi në Prishtinë protestuan në borën e kësaj shkolle me thirrje që të jepet fund grevës së përgjithshme në sistemin e arsimit. E filluar me 25 gush, greva ka hyrë në muajin e dytë dhe ende nuk ka një marrëveshje ndërmjet qeverisë dhe sindikatave që do të mundësonë fillimin e vitit të ri shkollor. Por gjetja një zgjidhje mbetet e vështirë sipas kryetarit të sindikatës së arsimit, Rahman Jasharaj, i cili theksoi gatishmërinë për një marrëveshje me qeverinë. Punojësit e arsimit kërkojnë 100 euro shtesë në muaj deri në miratimin e ligjit të pagave. Qeveria ka ofruar 50 euro shtesë në muaj për pjesën e mbetur të këtij viti në kuadër të një pakuje për përballje me inflacionin. Takime ndërmjet palëve deri tani nuk kanë prodhuar rezultat në parafrimin e qendrimeve që do të hapte rrugë për të dhënë fund grevës, e cila ka lënë jashtë procesin arsimor mbi 320.000 nxënës. Ndonse shkolla ka hapur dyert për nxënësit, zoti Jasharaj thotë se më shumë se 98% e sistemit arsimor është në grevë. Partitë opozitare mbështesin kërkesat e bashkimit të sindikatave të pavarura, ndërsa po kërkojnë zgjidhje nga qeveria për të dhënë fund bllokadës në sistemin arsimor. Kryeministri i Kosovës Albin Kurti ka thënë se plotësimi kërkesës prej 100 euro në muaj do të ishte gabim, me që do të ndiste kërkesat të ngjashme të grupeve të tjera, ndërsa ka nënvizuar se greva është politizuar dhe po përdoret kundër qeverisë së tij. Ekspertë arsimi në Kosovë thosë se një ditë e humbër e mësimit në Kosovë ka rol shumë të masë në vendet e tjera për shkak të ngjecës në cilësi që e karakterizon ende sistemin arsimor të vendit.
Disa të qara në tubacionin e gazit natyror Nord Stream në piesën e detit Baltik dyshohet se janë akte sabotajji. Tubacioni Nord Stream 1 me gjatësi prej 1222 km ka qënë deri rishtazi një burim kryesor furnizimi me gaz për Gjermanin. Tubacioni Nord Stream 2, i cili është 1234 km e gjatë, ende nuk ka filluar funksionime me baza komerciale. Vendet evropiane për përpichen të identifikojnë shkakun e rjedheve të pashpjegueshme të dy gazisve rus që kalojnë në detin Baltik pranë Suedis dhe Danimark. Markës. Rusia, që e ka ndërtuar rrjetin e tubacioneve, tha se nuk mund të përjashtonë mundësinë e sabotimit, por Komisioni Evropian tha të martën se është e parakoshme të spekultohet mbi shkakun. Autoriteti detari suedis lëshoi një paralajmërim për dy rrjedhit në gazetin Nord Stream 1, pak pasi u zbulua një rrjedhë në Nord Stream 2, gjë që e bëri Danimarkën të kufizonte transportin në një rreze prej 5 miljesh detare. Të dy gazetësi ka qenë në qendër të një lufte të pashkazueshme energjetike midis dy kryeqyteteve evropiane dhe Moskës, e cila ka dëmtuar ekonomitë kryesore perëndimore, ka rritur çmimet e gazit dhe ka nxitur përpjekje për gjetjen e burimeve alternative të energjisë. Asnjë nga gazetësit nuk përdorgonte gaz në Evropë në kohë kur u zbuluan rrjedhet, por incidentet fashisin plotësisht shpresën se Evropa mund të marrë gaz nëpërmjet Nord Stream 1 përpara dimrit. Megjithëse asnjë prej tubacioneve nuk po transmetonte gaz, ato përhapin gaz nën presion. Ministri i Energjisë i Danimarkës tha të Hënën se ishte zbuluar rrjedhë gazi në tubacionin Nord Stream 2 midis Rusisë dhe Danimarkës. Gazpromi, kompania e kontrollit për Kremlinin në monopol mbi eksportet e gazit rus, nuk pranoi të komentojë. Rusia pakësoi furnizime me gaz në Evropë përpara se të pezullonte plotësisht ato, duke thënë se aksione perëndimore kishte shkaktuar vështirësi teknike. Politikanët evropian thosë se ky ishte një pretekst për të ndaluar furnizimet me gaz. Nord Stream 2 nuk u vua asnjëherë në punë. Gjermania e blokoi projektin disa ditë para se Rusia të fillonte agresionin ndaj Ukrainës.